Përshëndetje shikues të nderuar, jeni me edicionin kulturor të magazinës Art Kultur në RTK4. Instituti Albanologjik i Prishtinës nisi dje edicionin e 15 të javës së albanologjisë duke mbledhur më shumë se 90 studiues në sesionet e gjuhësisë, letërsisë, historisë, etnologjisë, folkloristikës dhe etnomuzikologjisë. Për 3 ditë, ata do të paraqesin punime që pritet të pasurojnë ndjeshëm këto fusha studimore. Në ceremoninë e hapjes morën pjesë kryeministri Albin Kurti, ministri Çeku, ministra Nagavci, profesor e albanolog. Kryeministri Kurti në fjalën e tij theksoi rëndësinë historike të albanologjisë në ndërtimin e vetëdijes kombëtare dhe mbrojtjen e të drejtave të shqiptarëve në Ballkan. Ai rikujtoi kontributin e rilindësve shqiptar, të cilët shfrytëzuan arritjet shkencore të albanologjisë për të forcuar identitetin kombëtar. Java e albanologjisë shërben si një platformë e rëndësishme për të nxitur diskutime të thella dhe për të promovuar studime të reja në fushën e albanologjisë. Kjo ngjarje kontribon në mënyrë të drejtpërdrejtë në zhvillimin e kulturës dhe shkencës son, duke forcuar lidhjet me studiuesve dhe institucioneve akademike. Mjellma Goranci Firzi dhe Vlora Kosumi, të dyja artiste dhe profesoresha universitare në Mansion de Albanie në Paris, hapën ekspozitën e tyre me piktura dhe ilustrime të bukura e mbreslënse, reflektive dhe imaginative. Gruaja dhe identiteti i saj është motivi kryesor dhe i përbashkët të tyre, por stili dhe mjetet shprehese i kanë të ndryshme. Mjellma paraqet portrete grash si figura të vetme apo dhe dyshe dominuese në tablo të punuara me forma elastike, me ngjyra mjaft intenzive, por dhe të ngrohta dhe absorbuese, emotive dhe refleksive. Piktura e saj është eksperiencë për jetim, emocion dhe refleksion. Vlora gjithashtu operon me motivin e gruas, por në një mënyrë tjetër, ajo nuk i paraqet si figura të vetme e statike, por në një dinamik dhe interakcion me figura tjera, njerëzore e jo njerëzore. Pamja atyre nuk është një trajshme, por varion prej përmasave normale deri të ato miniaturale, prej dukes trupore moderniste e stiliste deri të dukja mediative e transcendente e ikonave kishtare. Ilustrimet e Vlorës ofrojnë pamjen këtej, por edhe atë për tej, pra për tej murit, skenës, andej ku dëgjohet zëri, fjala, biseda. Kësisoj, ajo e bën edhe diskrecionin pjesë të artit. Si gjithmonë, Mansion de Albanie dhe drejtuesit e saj për ju bëjnë nderë artistëve të Kosovës e kësaj radhe duke rihapur me këtë ekspozit dyert e artit dhe kulturës për stinën vjeshtore në të cilën së shpejti do të hyjë. Hapësirë sfiduese standart për asgjë është ekspozita e radhës e artistes Malinda Kelmendi, e cila nga sot do të jetë e hapur në Galerinë e Arteve Wilson Kilica në Fier të Shqipërisë. Më shumë detaje në intervistën të cilën me artistën e zhvilluan kolegët e programit të mëngjesit. Një galeri shumë të mirë, e cila kjo vajza këtu më kaftuar edhe para 2 vjetësh, është një galeri që kanë marrë pjesë shumë artistë ndër vite, ka emrin e profesorit Visol Kilica, për më ka qenë derë që më kanë pyetur, edhe pikërisht kam zgjedhur këtë temën e ciklit të fundit, e cila më ka ngacmuar shumë, hapësirë sfiduese, standard për asgjë, ajo që na propozon të gjithëve ne, në kohën që po jetojmë unë, në kam bërë disa vepra këto dy vitet e fundit që lidhen pikërisht me këtë temë dhe i kam bërë bashkë ato këtë cikël për ta ekspozuar tek artdashësit e Fierit. Me këto punime dhe me këtë koncept, unë kam dashur të bëj një ftesë për të hyrë në një situatë ku rregullat më nuk vlejnë, po thyen ato dhe nuk ekzistojnë. Dhe me këtë luaj në përmjet linjës dhe formave, skulpturave të buta, ku unë të regoj që sfidat bëhen standart momentalisht në këtë kohë që përjetojmë, dhe të kam dash të trajtoj, edhe veprat lidhen pikërisht me këtë temë. Ajo është, vetë ekspozita është si një udhëtim artistik që eksploron të panjohurën, atë që ne ballafaqohemi, atë sfidën personale, ato dilema tona, ato pyetjet, lidhje me standardet dhe rregullat të cilat janë të reja dhe ne duhet adoptohemi me to.
feedback-un e parë që e mora me disa të cilët ishim aty, ishte mjaft i mirë. Dhe shpresoj që të jetë një ndikim mënyra e ardhjes së këtyre veprave në publik tek vetë ata ardhashës që do të jenë sot prezent. Ne si artistë e bëjmë atë që ne ndjejmë dhe atë që na shqetëson. Sigurisht që presim dhe feedback-un, por në misionin tonë e kryejmë duke e bërë atë shqetësim që kemi nëpërmjet figuracionit për ta dhënë atë, për ta provokuar atë publik mbledhje me atë që të shqetëson mua dhe shoqërinë, dhe secilin artist. Pjesa tjetër mbetet kritikës edhe ardhshme, për ta dhënë mendimin e tyre në formën e vet, si ata e ndjejnë dhe si ata e perceptojnë. Unë mendoj që këto punime e kryejnë këtë mision për cilën unë kam punuar dhe do të marr fjalë të mira, besoj në lidhje me këtë temë dhe dua të diskutoj edhe me publikun që do të jetë prezant në lidhje me këto gjëra të cilat unë kam dashur të ngrej si çështjet. Vetë kjo ekspozitë është një sfidë me jetën moderne të cilën ne bëjmë dhe është një pritshmëritë që i kemi ne nga kjo realitet, si i marim ata. Dhe unë shpresoj që gjatë bisedës me ta dua ta bëj sa më naturale dhe ceremoninë e hapjes, jem komunikim me ta pa ato format standarde tradicionale, ashtu siç është dhe koha, sa më thjesht, sa më komunikativ të marë feedback-un e tyre, po ndërkohë ndoshta më provokojnë edhe për diçka tjetër më tej. Unë mund të them që komplet punimet që janë sonte këtu janë punime të reja, të cilat nuk janë ekspozuar më parë dhe i kam bërë domethënë me një frym të kësaj shqetësimi që unë e kam bërë që ka gjithë shoqëria dhe unë vetë. Këtë vit edicioni i festivalit Summer Cult vjen në Merisi. Nga ky vit, pjesëmarrësit do të garojnë për disa çmime që do të jepen për shfaqjet dhe artistët më të dalluar. Summer Cult 11 u dedikohet regjisorëve të rinj dhe kontributit që ata po japin në skenën teatrore. Shfaqjen nga Kosova, Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut vijnë në skenën e teatrit Dodona më 16, 17 dhe 18 shtator. Në programin e festivalit, si dhe vitet e kaluara, nuk do të mungojnë as aktivitetet e tjera interesante. Ka përfunduar edicionin 11 i festivalit mbarkombëtar të komedisë në Korçë. Për shfaqjen më të mirë është vlerësuar shfaqja Karnevalet e Korçës me regji të Erion Isajit, kurse për regjin më të mirë është vlerësuar Fatos Berisha për shfaqjen Club Albania, shfaqje për të cilën janë vlerësuar me çmime edhe Armand Morina, me çmimin për aktorin më të mirë të festivalit dhe Ard Islami, me çmimin për aktorin me rol jo protagonist. Shikues të nderuar, po e përfundoj magazinën e sot me të Art Kultur, mirëpafshim.